Unë jam çu prej gjumit edhe sa piva kafen, dhe me thënë. Kështu që nuk jam e lyme, nuk jam asgjë, s'kam as ndërmend, sepse nuk jam e një që ka qef. Se frutash. Ka mundësi që të vij edhe në Prishtinë me jetu, a? Me ke kontaktin pas bigut. Unë me dash kontaktin e kam me të gjithë, sepse kam një marrëdhënie goxha të pastër të mirë me të gjithë. Ideja është që normalisht, siç e thash 27 herë deri tash, secili ka ato angazhimet e veta, është verë, kush koncerte, kush projekte, kush gjana dhe tash nuk Po të lalzit. Faleminderit. Je kushëri i Lorit, oh sa mirë, faleminderit shumë. Bani të fala dhe Lorit. Çka, në e në Pejë, në Pejë kam tezen e mamës. Ditëlindjen e kam në gusht, me 12 gusht. Që thot? O Krisht. Në Ferizaj, a isha para një vitin me atë tjetrin? Ku e kam parë këtë unë? M'baqe. Po, me 12 gusht më mbush 29 vite. Faleminderit shumë, shumë, shumë për dhuratat. S'di si funksionon këtë TikToku, se që ma shkrepi truni mu fut live, sot se djes vetë. Jo, Egli nuk është mendje madhe, nuk është e vërtet. Si e? Si dit? Faleminderit, u solla në byk si njeri me norma, se s'kisha qef intriga e marrina. Sid. Oh, Loredanen nuk kena zanë, unë isha dhe ditëlindja Lorit. A din sa mama më thojnë, sa dhe më thonë, sa vajza më thojnë që isha fiksimi mamë, sa dhe jam më larg se para, se dje, në mëngjes. E, atë mamën teme lëre rahat i shkreti se di. Make-upet mbarët. Kam shumë nga Lovreni. Edhe në Shkodër, të një diçan në Shkodër. Që ka emrin Ritual. Është në Parruc. Aty ka produktet origjinale dhe kam disa. Që më lexojnë sytë? Po. Ditën e mirë edhe me gjona. Good morning. Sida, po vjeni tu? I tu? Ah. Kjo. Me lexu. Aman, se unë bëhem nervoz, se që se ti shan motër, ma se e mbret mentori, po Jo, nuk shan kush. ti drit, oh, sa i mirë, nuk e di kush je, po bravo për komplimente. Se mu më thonë strabike se lexoj kështu. Po të na marrin keqen. E kena, A kena? E kena për mësysh, më i bërnej, se ma ka, jena shumë perfekte, po mos mi pas pa defekte. Perlat e mia. Pa kom plas mu për ata që ofendojnë. Mua as nuk po m'dalin. Ta po marrëm unë me ata që ofendojnë. Qa më keni po? Grazie, grazie mille. Faleminderit shumë. Jo, më që ashtu. Kush a të shamar? Jam të hangër çdo lloj gjaje. Livia super film. Kuku! Goca Big Brother. Ua, më falë, kjo që ka qenë Big Brother? E, ja, ja. Sozia. Ja, more. Goca Big Brother, moj luje supin. Mentori na ka hu. Na ka neglizhu shumë, me thënë. Na ka neglizhu shumë, me thënë drejtën. Mas me. Po, dhe këta të kërku mentori, ta nuk mentori më një kërku me lajse. Faleminderit shumë. Ka gronja. Skincare bëj sa dush, trajtime bëj sa dush, bile shoqër që kam marrë një trajtim të me.